Psaltiri i profetit dhe mbretit David. Psalmi 77. Dituri e Asafit. Vëri veshin ligjit tim, o popullim, ulini veshët tuaj te fjalët e gojësime. Do të hapë me shëmbëltyra gojën time, do të flasë të panjohurat që prej fillimit. Ato që dëgjuam dhe i njohëm dhe që na i treguan etrit tam. Nuk u fshehen nga bitë tyre te brezi tjetër, ja rëfyen ati lavdërimet e Zotit, edhe fuqit e ti, edhe punët e ti të mahnitshme të cilat i bëri. Edhe ngriti dëshmit e Jakovi, edhe vuri ligj në Izrael. Ato që u a urdhëroi etërve tan, që ti bënin të njohura te bitë e tyre. Që ti njihte brezi tjetër, bitë që do të lindeshin, edhe këta do të ngrihen e do t'i rëfejn këto te bitë e tyre. Që të vën shpresën e tyre në Perëndin, edhe të mos i haroj në punët e Perëndis, po të kërkoj në porosit e ti, që të mos ben por si etrit e tyre, brezi shtremër dhe që hidhron. Brez që nuk e drejtësoj zemrën e ti, edhe fryma e ti nuk ishte besnike me Perëndin. Bite Efraimit i shtrin dhe i bën gati harqet, por u kthyen pas ditën e luftës. Nuk e ruajtën dhjatën e Perëndis, edhe nuk deshën të ecnin në ligjin e ti. Edhe i haruan bamirësit e ti edhe çudit e ti që ua kishte rëfyer atyre. Në sy të etërve të tyre, ku bëri pun të mahnitshme, në dheun e Egjiptit, në fushën e Tanejt. Çau detin edhe i bëri të kalojnë në për të, edhe ujrat i bëri të qëndrojnë si kacek. Edhe ditën u priu udhën me re, edhe tërnatën në ndriçimin e zjarrit. Çau gurin në shkretëtir, edhe u dha të pinin si në pafundësi të mëdha. Edhe nxori ujë prej gurit, edhe zbriti ujra por si lumenjë. Dhe ata prap shtonin mëkatin e tyre kundër ti, duke hidhëruar të lartin në vend pa ujë. Edhe të nduan Perëndin në zemrat e tyre, duke lypur për të ngrenë për shpirtrat e tyre. Edhe folën kundër Perëndis e thanë, a nuk mund Perëndia të bëj gati tryez në shkretëtir? Ja të kiragurit edhe dolën ujra edhe vërshuan prejnjë. A nuk mund të jap edhe buk e të shtroj tryez për popullin e ti? Prandaj dëgjoj Zoti, edhe e shtyu premtimin, edhe u ndes zjarr kundër Jakovit, edhe zemrimi u derdh mbi Izrael. Se nuk i besuan Perëndis, as nuk shpresuan në shpëtimin e ti. Edhe i urdhroi rret së larti, edhe hapi dyert e qiellit, edhe lëshoi mbi ta si shi, manë për të ngrënë, edhe buk qielli u dha atyre. Buk engjish hengri njeriu, u dërgoj u shqim deri sa unginjen. Mori prej qiellit erën e jugës dhe me anë të fuqisë ti pruri erën dhe shiun. Edhe derdhi mish mbi ta por si pluhur, edhe shpendë fluturues por si rërën e deteve. Edhe i bëri të bien në mes të fushës të tyre rreth tendave të tyre. Edhe hëngrën dhe unginjen fortë, edhe e përmbushi dëshirën e tyre, nuk u privuan prej dëshirimit të tyre. Kishte ende të ngrena në gojën e tyre, kur hipi zemërimi Perëndis kundër tyre. Edhe vrau më të fortët mes tyre, edhe vuri poshtë të zgjedhurit e Izraelit. Me gjithë këto, prap më katuan, edhe nuk u besuan çuditërave të ti.
prandaj i mbyllën në kotësi ditët e tyre, edhe vitet e tyre në vuajtje. Kur i vriste, atëherë ata e kërkonin edhe ktheheshin, edhe kërkonin Perëndin herët në mëngjes. Edhe kujtoheshin se Perëndia ishte ndihma e tyre, edhe i larti Perëndi, çlirimtari i tyre. Po e donin vetëm me gojën e tyre, edhe me gjuhën e tyre e gënjenin. Sepse zemra e tyre nuk ishte drejt me të, as nuk ishin besnik në dhjatën e ti. Po ai është i dhemshur dhe ua fal fajet. Nuk i shkatëroi dhe shumë herë e ktheu zemrimin e ti, nuk e ndezi zemrimin e ti gjerë në fund. Edhe i ra ndër ment se ishin mish, frym që shkon e nuk kthehet më. Sa herë e hidhëruan në shkretëtir, e zemruan në dhe pa ujë. Edhe u kthyen dhe tunduan Perëndin, edhe zemruan shenjtin e Izraelit. Dhe nuk e kujtuan dorën e tij, atë ditë që shpëtoi prej dorës atij që i shtrëngonte. Se si i bëri shenjat e tij në Egjipt, edhe çuditrat e tij në fushë të Tanes. Edhe i ktheu lumenjtë e tyre në gjak, edhe rëketë e tyre që të mos pinin. U dërgoi mizë qeni, edhe i hengri bretkosa, edhe i prishi ata. Edhe pemët e tyre u adha krimbit, edhe mundimin e tyre karkalecit. Prishi me breshër vreshtin e tyre, edhe manat e tyre me llohë të ftoht. Edhe ja dorëzoi breshërit bagëtit e tyre, edhe jetën e tyre zjarit. Lëshoi mbi ta inatin e zemërimit të ti, inatin dhe mërin, edhe shtrëngimin me anë të engjive shkatërues. I hapi udhë zemërimit, edhe nuk kurseu prej vdekjes shpirtrat e tyre, edhe bagëtin e tyre e rethoi me vdekje. Edhe goditit çdo të paralindur në dhetë e Egjiptit, ajkën e fuqisë të tyre në tendat e Hamit. Edhe ngriti popullin e ti por si dhen, edhe u priu udhën por si një tufe në shkretëtir. Edhe u hoqi udhën me shpres, edhe nuk u friksuan, edhe deti mbuloi armiqtë e tyre. Edhe i futi në malin e shenjtërisë së ti, në këtë mal që fitoi e djathta e ti. Edhe i nxori kombet për para faqes së tyre, edhe u andau për trashëgim me litar shorti. Edhe i vendosi fiset e Izraelit në tendat e tyre. Edhe ata e tunduan, edhe e hidhëruan Perëndin e lartë, edhe nuk i ruajtën dëshmit e ti. Dhe u kthyen pas dhe shkelen ligjin, por si etrit e tyre, edhe u thyen si hark i shtrembër. Edhe e zemruan në malet e tyre, edhe e futën në xhelozi për skulpturat e tyre. Dëgjoi Perëndia edhe i përbuzi, edhe e dërmoi fort Izraelin. Edhe hodhi tej tendën e Silomit, tendën ku kishte ndenjur në mes të njerëzve. Edhe e dorëzoi në skllavëri fuqinë e tyre, edhe bukurinë e tyre në dorë të armiqve. Edhe popullin e ti ja dha shpatës, edhe e përbuzi trashëgimin e ti. Djemët e tyre i hengri zjari, edhe virgjëreshat e tyre nuk mbajtën zi. Priftrinët e tyre ran prej shpatës dhe të vejat e tyre nuk qan. Atëherë Zoti u ngrit si nga gjumi, si një njeri i fort që bërtet kur i del vera. Edhe i goditi armishteti nga pas, i çnderoi për gjithë jetën. Dhe hodhi tej tendën e Josifit dhe fisin e Efremit, nuk e zgjodhi. Dhe zgjodhi fisin e Judës, malin e Sionit, të cilin e deshi. Edhe ndërtoi por si monoceront shenjtëroren e tij, e themeloi mbi tokë për jetë. Edhe zgjodhi Davidin, shërbëtorin e tij, edhe e mori atë nga tufat e deleve.
e morja të teksa urinte pas deleve gati për të lindur, për të kullotur Jakovin, shërbëtorin e ti, dhe Izraelin, trashëgimnin e ti. Dhe i kulloti ata në pastërtin e zemrës së ti, edhe u hoqi udhën me mençurin e duarve të ti. Nga psaltiri i profetit dhe mbretit David, dëgjuat psalmin 77.